shëndetin zënës të dashur. Unë jam Vetat Ademi, arsimtari historisë, dhe për ju sot do të prezentoj njësinë mësimore për lëndën e historisë për klasën e 6. Njësia sot me mësimore titullohet Demokracia Athinase. Rezultatet të nxënit për te mësimore janë: dallon shtresat shoqërore në Athinën e lashtë dhe shpjegon mënyrën e funksionimit të demokracisë athinase. Për të arritur këtë rezultat, në fund të njësisë do të jeni në gjendje që të dalloni shtresat shoqërore në Athinë, shpjegoni për funksionimin e demokracisë në Athinë. Me qenë se nuk jemi në klasë, juve ju duhet sqarime mbi disa fjalë të panjohura që mund t'i hasni gjatë trajtimit të kësaj teme. Për shembull, fjala Tiranë, që nënkupton sëndimtar që qeverisë në mënyrë të ashpër. Marinar është drejtues anijesh. Artizanët, njerëz me profesionet të ndryshme që prodhojnë gjëra të ndryshme me pundore e me mjete të thjeshta. Shtresat shoqërore në Athinën e lashtë. Qytet shteti i Athinës shtrihej në krahinën e Atikës në Greqinë e mesme. Pozita e mirë gjeografike i kishte mundësuar që të kishte edhe një zhvillim ekonomik, në kuadër të së cilës zhvillim më të hofshëm kishin pujqësia, zetaria dhe tregtia. Kjo kishte ndikuar edhe në ndarjen e shoqërisë në shtresa, si kurse në të gjitha qytetrimet antike. Popullësia në Athinë përbëhej nga këto shtresa. Aristokracia ishin pronar të mëdhenj tokash, qeverisnin vendin, drejtonin flotën. Pavarësisht kësaj, ata numerikisht ishin pjesa më vogël e popullsisë athinase. Demosi ishin shtresa popullsisë ku përfshiheshin fshatarët, plektorët, artizanët e profesioneve të ndryshme, tregtarët e marinarët, të cilët përbënin shumicën e popullsisë athinase. Këto keni një ilustrim ku paraqet tregtar në Athinën e lashtë. Dërsa këtu keni disa vazo artizanale të punuar nga artizanët në Athinën e lashtë, ku pjesë e tyre janë motivet nga jeta që bënin pra bujqit dhe artizanët. Dhe disa ilustrimet e tjera ku paraqiten punët e fshatarve në Athinën e lashtë. Pjesë e popullsisë së Athinës ishin edhe metekët. Metekët ishin të huajt apo të ardhurit në Athinë. Kjo shtresë nuk gëzonte të drejtat politike, megjithse numri i tyre ishte gjithnjë në rritje. Sklavërit, po ashtu ishin pjesë e shoqërisë athinase, në fillim ishin të pakt, por më vonë nga luftrat, pirateria dhe borxhet, numri i tyre u rrit vazhdimisht dhe ata u bën baza e ekonomisë. Dy shtresat kryesore athinase, aristokracia dhe demosi, ishin në konflikt të vazhdueshëm me njëra tjetrën. Lufta në mes tyre zati rreth 100 vjet. Fitoria e parë e demosit u arrit në vitin 621 para Krishtit, kur aristokracia u detyrua të pranonte ligjet e propozuara nga ligjvendësi Drakon. Këto ligje njiheshin si shumë të ashpëra dhe kufizonin dominimin e aristokracisë. Pasardhjes së Solonit në pushtet, filloi reforma në shtetin e Athinës. Qëllimi i tij ishte të përfaqësonte interesat e demosit dhe të ngrinte mirëqenien dhe aftësinë mbrojtëse të Athinës. Si rezultat i reformave, u anuluan borxhet për tokën, u anulua sklavëria për borxhet, athinasit, të cilët ishin të shitur si sklavër për shkak të borxheve, u liruan me pagesë dhe u kthyen në Athe. U vendos liria trashëgimisë, sipas së cilës secili athinas kishte të drejtë t'i alinte trashëgim pasurinë e vet kujtdo që dëshironte e tjerë. Pas Solonit në Athinë për 20 vjet rresh qeverisi Pisistrati. Ai qeverisi në mënyrë të egër dhe për këtë populli e quajti Tiranë. Pas tiranisë së Pisistratit në krye të shtetit erdhe Klistheni.
Ai e mbështeti qeverisjen e ti në ndarjen si pas parimit territorial. Klisthini arriti që ti baraspeshën të përqarjen në mes aristokracis dhe demosit. Ai krijoi organi shtetërore përfaqësuese ku përfaqësuheshin të gjitha shtresat e popullsisë përveç skleverve. Me realizimin e reformave të Klisthenit përfundoi edhe lufta mes demosit dhe aristokracisë. Demokracia athenase ishte demokraci sklavopronore. Demokracia në qytet shtetin Athinës lindi dhe zhvillua rreth shekullit 5 para Krishtit. Ajo përshiu gjithë territoret që qeveriseshin nga Athina. Shumë studiues mendojnë se demokracia e parë e njohur në botë ka lindur në Athinë. Edhe qytet shtetet të tjera greke u munduan të ndjekin shembullin e Athinës, por asnjëra nuk i arriti. Demokracia athinase ishte një sistem i demokracisë drejt për drejt, në të cilën qytetarët pjesëmarrës votonin drejt për së drejti ligjet dhe përfaqësuesit e tyre politik. Mirëpo, ju të gjithë athinasit kishin të drejtë ta shfrytëzonin këtë mundësi. Të drejtë vute kishin shtetasit e rritur Athinas që kishin të drejta politike. E drejta votës nuk u njihej banorëve të përkohshëm të Athinës, skleverve, krave, të varfër dhe njerëzve që nuk i takonin aristokracisë e as demosit. Dhe, për detyrë shtëpie të dashur nxënës, e keni për detyrë të shkruani një esej ku do të krahasoni demokracinë në Athinën e lashtë dhe demokracinë e kohës tonë. Pasi ta keni shkruar, e dërgoni atë tek arsimtarët tuaj. Të dashur nxënës, kjo është e tëra për njësinë e sotme. Miru takofshim në orët e tjera.